këta thonë se këto para të dividendit që ka fituar Abi Maltezi nuk i ka deklaruar Abi Maltezi, Argita Maltezi në ILDKP. Kthehen përdhosës të ligjit. Argita Maltezi nuk është subjekt në vetvete. I deklarimit pasurisë? Është subjekt për shkaktimin. Nuk ka pozicion. Dhe personat e lidhur me Sali Berishën janë me detyrim ligjor për i deklaruar. Personat lidhur me Argita Maltezin asnjë detyrim dhe asnjëherë. Askush. Dhe këte, ja, këte i është thënë, sa jo, e, doan, po, i është thënë të interpretim, e shumë i qartë në ligj, por midis tjerëve i është thënë dhe nga ILDKP-ja. Ata e dinë këte, këte nuk kanë njohur dot, këta nuk e, por çfarë kanë bërë? Çfarë kanë bërë? Kanë cituar ligjin e bashkësisë familjare. Mirë po, të trash, ligji bashkësisë familjare çfarë thotë? Te kërkon pronat. Pronat, prit, këtë se ka, po prap, banë të. Përveç atyre që janë trashëgimi individuale. Përveç atyre që janë trashëgimi. Pra, bashortja me bashortin i kanë përbashkëta pasurit, dhe ja, kurse ato që janë trashëgimi individuale, ato janë të janë individuale. Kjo është arsye pse nuk janë të deklaruara, zoti Birri? Jo, arsye njërë se ligji nuk ka kërkon. E dyta, se ata përdorin këte, skapi përdor këte ligjë, nuk përdorin ILDKP. E din që me ligjin e ILDKP, i cili është ligji i vetëm që regulon proceset e deklarimit pasurive. Ligji i vetëm në Shqipëri, mirë, që priti minut, pa. Ligji nuk detyron Olsi Ramën të deklaroj pasurit e veta. Sepse se ka përfshi, pa që është vlaj e Diramës. E kuptova, është i vlau, pa. Pra, ligji detyron vetëm personat e lidhur, fëmit, bashortin, partnerin, bashkëtuesin. E kuptova. Është shumë e thjeshtë. Ata kanë qartë. Ata kanë për ta përpjekme për balt, kanë përdorë ligjin e familjes, ligjin e bashkisë familjare. Edhe ai ligje përjashton. Edhe sigur tishte... Po, tani, të shpresojmë që këto do të nxjerri procesi. Jo, i kanë nxjerrë procesi, këto janë ligje, këto janë me ligje, këto që janë si që të mund. Ata procesin, ata e kanë bërë punën, se të shthuash tre herë ti që nuk deklaroj, në një kukur asaj nuk i takon me asnjë ligj ti deklaroj. E kuptoj.